حي على الفلاح. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلندرم الله أمضروار تبارك وتعالى حمد فلندرم زوت التون تشي بركت الارت مضري ستي حمد فلندرم زوت التون درسا ايتك ناتشت مني حمد دhe falenderim Zotit ton edhe pasi që ai të kënaqet me ne. Pastaj bim salavat dhe i qojmë shumë selam ati të dashuri dhe të ambëli, të dashurit të madhit Allah Azza wa Jall Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mësuesit të njerëzimit, dritës e syve dhe të zemrave tona. I qojmë selam edhe shokëve ti, aq besnik dhe të sinqert që ishin, dhe të gjithë atyre burrave të mëdhej, të cilët ndaqen rrugën e tyre dhe vazhdojnë të ndjekin derisat dhe derin ditën e kiametit. Pastaj të ndëruar vëllezër musliman, jemi në vazhden e ciklit të unitetit të temave që kanë të bëjnë me gjematin unitetin islam, më ruajtjen e kësaj bashkësie të madhe të këti ymetit të madhe, i cili me numër është shumë i madhë, kur nuk ka qenë me i madhë se tani, duhet të jetë edhe i fort edhe unik mes vete, ashtu qysh është i madhë në numër, të jetë edhe i madhë me vlera, dhe të jetë i madhë me ndikim, dhe të jetë i madhë edhe në përhapjen e vlerave dhe dritës të madhë të Allah, gjithandej në për botë. Kemi folur për lidhjen fare fisnore dhe kemi thanë se është gjithsesi njëra prej parimeve të mëdha të dinit të madhë të Allah, të bareke wa ta'ala, pa të cilën nuk mund të realizohet e të ruhet ai unitet për të cilën kemi folur më herët, dhe kemi parë se islami ka kushtuar një rëndësi shumë të madhe. E në vazhden e obligimeve tona ndaj njerëzve në përgjithësi, respektivisht ndaj grupeve veç e veç, të cilat na afrojnë të i madhi Allah Azza wa Jall, dhe na bëjnëve të jemi sa ma unik dhe të bashkuar, të jemi të mirë në tokë dhe të jemi të mirë në qiell. E pa kanë të mirë në qiell, nuk na vynë me qenë të mirë në
tokë, e ne synojmë knatësin e të madhët Allah Azza wa Jall. Njëra ndër këto parime dhe jashtë zakonisht të rëndësishme, bile më rëndësishmia në këtë dënja, në raportet njeri me njeri, është obligimi ndaj prinderve. Kjo farzit madhët Allah Azza wa Jall, të cilin Allahu i madhëruar e rënditi me njëher pas urdhret obligimit për ta dëgjuar dhe respektuar të madhin Allah Azza wa Jall. Pra Allahu i madhëruar gjellet kodëratuhu wa adhu me sultanu, kur i rënditi obligimet e tona ndaj krijesave në përgjithsi në rang të par, e qiti prindrin la ilahe illallah. Thaj madhi Allah Azza wa Jalla wa qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله إمضروار كبر فرز ka sjellur urdhër që mos të adhurohet askush tjetër pas të madhit Allah. Dhe në këtë pikën e parë bin mbi gjysma e dynjas dhe më shumë. Mbesin shumë pak sepse shumica e adhurojnë dikën tjetër jashta Allahut Azza wa Jall. E të mirët ata të mirët për shpirtin e vetë, të cilët adhurojnë dikën jashta Allahut të madhëruar, apo adhurojnë Allahun, por ati i sjellin shok dhe rival, dhe i bojnë shirk të madhit Allah Azza wa Jall. Çka do të thotë se në start në parim hapin e parë, në këtë dynja e kanë dallash, e kanë të mbrapshtë, e kanë të dështuar dhe të devijuar, e kur baza është e kalbët dhe e breshtë, çka do që të ndërtosh mbite nuk ka vlerë, nuk qëndran për rënohet se baza nuk e mban. E pas urdhërit madhët Allah për ta adhuruar Allahun, e ne elhamdulillah prejt madhët Allah jemi ata që themi la ilahe illallah. E fjala la ilahe illallah do me tha nuk e adhurojmë asken tjetër jashtat madhit Allah. Nuk i bojmë shirkë zotit ton, la ilahe illallah. E qysh me i bo njëri ju shirkë zotit ton, subhanahu wa ta'ala. E adhërojmë zotin ton, Azza wa Jall, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, wa bil walidayni ihsana. E pasi ta kryem farzin e par, obligimin e par në këtë dynja, neve që jemi duke kryer dhe jemi në te falt madhit Allah, na vije obligimi i dytë me një herë, e që është në raport me krijesat e Zotit dhe ndaj prindërve, sill në mirë o ju musliman. Dhe ndaj prindërve sill në mirë o ju musliman, respektoni dhe ndëroni ata. Në veçanti kur ju të rriteni dhe ata të plaken, sepse kanë nevojë më shumë për ju. Duhet i respektoni ata në pleqëri në veçanti, bile edhe nëse dikun nuk i aqillojnë, sillu prap ndaj tyre mirë. Mos e ngrit zërin mbi ta dhe mos ju mbrol atyne, e mos ju bërtit dhe mos ju hidhra dhe mos e hidhra ata. Por fol ju ambel prindërve la ilahe illallah, dhe kujtoje vetën tane kur i e kanë sabi, kur i e kanë fëmi, qysh a i ka durun da i teje, e ka bë sabër, e ka përbalu, ti ka përbalu të në vështërsit dhe ka najtë pa fjetë natën dhe ditën, e në veçanti nana, e kujtaj ato të mira që ti kanë bërë ty,
e të kje ma leht me përba, me i përbalu ata dhe më siel nda i ty në mirë. Kështu ka pru urdhër i madhi Allah të bareke wa të ala, dhe jo vetëm kaq por më u knaq duke i shërbye prinderve, me u knaq duke i ndëruar prindrit dhe me nëmru e vetën se je i ndëruar prej të madhit Allah, që Allahu ti ka lanë gjall ata prinder dhe ti ka siel në shtepin të anda po me jetu me ta e me fitu e sevap të madh të i madhi Allah të bareke wa të ala. Po vëllëzër musliman, për faktin se i madhi Allah azze u e gjel i ka dhanë ka qëmë rëndësi respektit të prinderve, e që është lidhja e parë, halka e parë formimit të familjes së shëndosh, sepse nuk ka familje të shëndosh pa respektuar prindin. Prindrit dhe pa qenë unik fëmiu me prind, zaten qka dënë me kanë i mirë me të tjertë, kur me prindrit e tu nuk je i mirë. Për këtë shka ka Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu thët, se Allahu azze ve xhel i ka zbritur tri ajete kuranore të ndërlidhura me nga dy dispozita, nëse nuk e bën të dyten, nuk pranohet e para. Ka thani madhi Allah azze ve xhel wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, dëgjojeni dhe respektojeni Allahun dhe dëgjojeni dhe respektojeni pejgamberin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ashtu që ai cili e dëgjon Allahun por nuk e respekton pejgamberin nuk i pranohet atij na dëgjimi ndaj të madhit Allah azza wa jall. Dhe ka than Allahu azza wa jall wa aqimu salata wa atu zaka, falani namazin dhe japeni zekatin, e ata të cilët nuk e japin zekatin është drosë nuk i pranohet atyre edhe namazi. Dhe ka than Allahu azza wa jall ene shkur li wali wali dejke, falindaram ti mua dhe prendrit e tu, dhe a i cilje falindaran Allahun por nuk i falindaran prendrit, nuk i ndaran dhe nuk i respekton, është drose i madhi Allah azze u e gjel nuk ja pranën ati edhe respektin dhe ibadetin të cilin e ban ndajt madhit Allah azze ve xhel. Pra janë të ndërlidhura në ngusht me zvete dhe të pandara, respektin ndajt madhit Allah dhe respektin ndaj prinderve. Po vëllezër musliman, kjo për faktin se kënaqësia e Allahut është e lidhur me knacin e prindit. A i cilje fitan razin dhe knacin e prindit me emrin e të madhit Allah, ka shumë mundësi dhe shumë gjas ta fitoj dhe razi dhe knacin e Allahut azze ve xhel. Për atë arsye ka arë në hadith të vërtet të pejgamberit sallallahu ta'ala aleyhi wa sallame, rida Allah fi rida al-walid wa sakhat Allah fi sakhat al-walid. Knacia e Allahut është në knacin e prindit dhe hidhrimi e Allahut është në hidhrimin e prindit. Allahu na ruaj, ja Rabbel Alemin. A i cili është i hidhruar me prindë, është dro e madhe se është i hidhruar edhe me Allahun azze ve xhel, dhe e kundër ta i cili ka punë të mirë me prindë, me emrin e Zotit i ka punë të mirë edhe me Allahun. E ne për çka jetojmë në këtë dunja, çka synojmë në këtë dunja për pas razis dhe knacis të madhit Allah. E një prej rrugve të forta dhe urave ndërlidhëse të pashkëputura për ta fituar razin dhe knacin e të madhit Allah është edhe fitimi razis dhe knacis së prindit. Për këtë shkak nuk që ditemi kur pejgamberi alejhi salatu wassalam ka të reguar se respektin ndaj prindit është më i madh se sa gjihadi fi sabilillah, i cili është pika më e lartë e islamit. Ka arë një njeri të pejgamberi alaihi salatu wassalam, një djalësh i ri dhe i ka thënë ja Resulullah, unë erdha tek ti me të bashkan gjitur në radhët e mujahidave luftëtarve për të luftuar në rrugën e të madhit Allah. I lash prindrit e mi duke kajt e erdha të teja Resulullah,
e pejgamberi alejhi salatu wassalam, i tha atina fërgji i lejhima, fëdhak huma kema e bëkejte huma, këthou të prindrit e tu, dhe bëni ata të dy me kesh, që shike bo me vaj, largëja vajin prindrëve, pra në vend të gjihadit shka, dhe respektaj prindrit e tu, se aty është gjihadi yt, aty është sevapi yt, aty është razia dhe knatësia të madhit Allah, të bareke wa ta'ala. Gjithsesi, është ashtu, sepse i madhi Allah azza wa jall, shumë e don respektin ndaj prindërve. Shumë e don respektin ndaj prindërve. E numëran adhurimin dhe ibadetin ndër më të dashurit dhe më të vlefshmit dhe më të ëmblit dhe më së shumti që shpërblen për te. Abdullah ibn Mesudi radiyallahu anhu, ai shok i pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam, i kujdes shumë për ta kuptuar cila është puna më e mirë të Zotit, cilat punë i dan Allahu shumë. I tha pejgamberit alaihi salatu wassalam, ja Resulullah, më tregon ti mua cila është vepra më e dashur te i madhi Allah azza wa jall, në mënyrë që unë ta punoj atë, se atë që e dan Allahu e dojmë edhe ne, e atë që nuk e dan Allahu nuk e dojmë edhe ne. Kështu kanë qenë sahabet dhe kështu duhet jemi edhe ne. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha, as-salatu ala waqtiha, namazin me fal me kohë, la ilaha illa Allah. Namazin me fal me kohë, o ju musliman, nuk ka amel dhe vepër, ibadet dhe adhurim që e don i madhi Allah azza wa jall më shumë se sa namazin me fal me kohë. Mësele namazin me i koha, kushtoj kujdes të madh namazit e mostik namazi pa e falur. Këte kuptoj Abdullahi, e pasta i tha, e cilja është pasta ja Resulullah, tha birru lualidejn, respektin dhe i prinderve. Me njëherë pas namazit e radhiti respektin ndaj prindërve, e pas ta i tha cila ja Resulullah, tha el gjihadu fi sebilillah, gjihadi në rrugën e të madhit Allah, të bareke wa ta'ala. Po vëllëzër muslimon, respektin ndaj prindërve i badet i mal. Kështu e kuptua në sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, andaj edhe ishin shembujt edhe ërnek për neve dhe për mbarën njerëzimin mostra më e mirë se si duhet ta zbatojmë, implementojmë këtë islam, ta praktikojmë e në mesin e këti islam edhe respektin ndaj prinderve. Usame të bënu Zejdin radiallahu anhu, ky djalë është i ri sahabi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte rritur në shtëpinë e pejgamberit, ishte dukuar në medresen e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Pasi që shpërngullën në Mekë dhe kjo rrit dhe boj madh, dhe nana dhe pejgamberi vdiq, dhe kjo rrit i madh ishte Allahu shumë pasuri, kishte shumë hurma, kopshte të hurmave në Medinë. Një dit nana e vet i bjen qef nanës mi hongër do hurme taze ende të papjekura, dhe kjo me pa mundësi me hyp nalten pëm e prenat pëm, rëzën e shtren për toke, e mërë një grësht hurme dhe ja qënë në nëzd vetë. E dikush e pyt, e pse e preve të hurmen, këtë frytë, këtë trup të hurme, s'ka që të madhë për dy grushta hurme, tha se po që në nëzd tem, i ka ra qefi, i ka arë qefi për qatë hurme, e nuk kanë dënja diqka, qka lipë në në jemë, e onë e mujmë ja kry e që nuk ja bëj. Qoftë edhe me dëmtu e kopshtin e vetë për me plëtsu e dëshiren e nanës. Dëshiren e nanës, i badet i madhe dëshira e nanës, la ilahe illallah, Ali ibn al-Husejn ibn Ali ibn Ebi Talib ibn radiallahu anhum gjemian ma ada Ebi Talib. Aliju i biri Husejnit, nipi Alijut radiallahu anhum, a i bur i madhë, atë shumë e respektante nanën e vetë,
sa që nuk hante në një pjatë në një sahan me nanën e vetë. Dhe ishte i njohur për këtë ibadet të madhë, për këtë devotshmëri, dhe i tha dikush prej shokëve të tij: pse nuk pahan apo prej të afërmeve të tij, pse nuk pahan me nanën një sahan, kur ne e dim se ti respekton shumë? Çka do të kishim thanë ne në këtë rast, për paset dhe ta këshim numëru ndoshta se po gërditum prej nanës, apo nuk po dojna me hongër me te e tjere tjere, ndërsa përgjegja e ti ishte pak më ndryshe. Ishte më rallë dhe më që dyqme, a i bekuar tha, nuk po ha në një sahan me nanën tem, sepse po kam frikë më zdora jam, po shkon para dorës nanës në sahan. E po tutna se po ma numërën i madhi Allah për gjuna. Mësë respekt ndaj nanës, ndaj prindrit se dora po më shkan para nanës në sahan. Derin këtë deregje, shokët e pejgamberit dhe gjeneratat e para e kanë kuptuar respektin e madhë që duhet ta ketë muslimani ndaj prindit, dhe se prindin në këtë dunja është krijesa më e madhë që kemi ndaj tyre obligim. Dhe jo vetëm kaq kur ata janë burra të mirë dhe musliman, por obligimin ndaj tyre është edhe kur ata jo musliman, janë qofar, janë të vrazhët. E që kjo ndodhë shumë herë, ka ndodhur dhe do të ndodhë derin kiamet. Sa'd bin Ebi Vekasi radiallahu anhu, kë sahabi i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili ishte prej të parve të cilët e pranuan islamin në Mekë, ky burr i madh, ky njeri i jashtë zakonshëm dhe i veçantë, e krejt shokët e pejgamberit ishin burra të mëdhej, dhe krejt musliman duhet të jenë burra të mëdhej. Pase që pranoi islamin, tha la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, nana vet ishte e vrazhët, dhe i thirri birin e saj dhe i tha: o biri jem, a është e vërtet se ke dezertuar nga feja jon? A është e vërtet se ke lanë fejnë e prinderve dhe gjyshërve tu, dhe ke pranu fejnë e këti njeriu Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam? Po, tha janë nan, oj nana jem, unë tashmë jem bërë muslimon. Tha: o bir, ja ke me u këthyë në fejnë e prinderve tu dhe gjyshërve tu, ja nana jote nuk ka me hungër, e asë nuk ka me pi deri sa të me del shpirti. E pastaj njerëzit kanë me të kesh, kanë me të tha njerëzit se sa dhe myti nanën e vetë me duart e ti. Dhe këtë tha: muaj nanë për i zetë zotit më se bën një gjatë të tilë. Nana filloj me qua në ven fjallën e vetë, dhe një ditë dhe një natë të plotë nuk hongër, asë nuk pini, deri sa u ladhë shumë, dhe sa dhe o friksua se nana do të vazhdoj dhe mëtej, dhe mësë për des o afru dhe tha nanës: oj nan, unë për të thëm një qështje të vërtet, për të thëm një të vërtet e cila nuk ka ndryshe, nuk është vetëm ashtu si nuk do të ndohë ndryshe, vetëm atë që do të thëm. Di oj nan, se unë e kitë fetit cilin e kam prënuar pashat madhin Allah, edhe 100 shpirta me i pas, e njën nga një me dal, unë e fejnë nuk e la. Jo, nana jam fejnë nuk e la. E kush është ai cili e lën dinin e të madhit Allah? E kush është ai cili del prej dritës në errësir? E kush është ai cili del prej islamit në kufër? Përpas ai person që islami nuk ka dëpërtu në zemrën e ti. Gjithmonë dijeni dhe binduni se ata të cilët dezertohen dhe rebelohen nga ky dini të madhit Allah dhe konvertohen në çfarëdo feje tjetër, binduni se drita e islamit nuk ka dëpërtuar në zemrën e ti, nuk ja ka prekur loqken e ti, për ndryshe dënjaja me u qun kam prej dinit Allahot nuk del. Sa di tha: edhe 100 shpirta me i pas ti ojnan, dije se on kit din nuk e la, andaj ma mirë ha dhe pe. E kur nana e pa vendos shmerin e birit të saj,
filloj me hëngër dhe me pi, e një lidhje me këtë ngjarje dhe me këtë tregim, zbriti i madhi Allah Azza wa Jalla ajet Kur'anor, i cili do të lexohet deri në ditën e Kiametit, wa in jahadaka ala an tushrike bi ma laysa laka bihi ilmun, fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Dhe nëse prindrit e tua të luftojnë dhe të bojnë presion sa do të madh, që t'i bësh zotit shirk, mësin nga. Ndërsa në punë të dynjas nga i dhe ndëgjoj ata, dhe kjo regull mbetet regull derin kiamet vlëzër mësliman. Në punë të dinit nuk kemi qka t'i bëjmë, as qka t'i bëjmë as kujt, as babes e as nanës. Nuk kemi qka t'i bëjmë nëse nana dhe baba na urdhrojnë, ta bëjmë do një haram, apo ta lojmë do një farës të zotit, nuk mundemi me ingu, me indegju, me i respektu, ndërsa në dynja po edhe kamt me ja puth e me ja la edhe ta ujnë se nevoja me pi për hatër të respektit që kemi ndaj tyre. Po vëllëzër muslimon, të qenurit e tyre që far, të qenurit e prinderve ju muslimon, të qenurit e tyre të vrajt, e të tjirë, nuk gudzën të jetë shkak që ne mos ti respektojmë prindrit e tanë në asë një mënyrë. Esma bint Ebi Bekër radiallahu anhum bie Ebu Bekrit thët gjatë kohës e pejgamberit alejhi salatu wassalam, nana ime erdhe me më vizitu mua dhe ajo ishte mushrik pagan i dhujtar dhe u hezitova, nuk dita qa me bo që ish musjelë me te, dhe shkova në shpejtësit e pejgamberi dhe i thash ja Resulullah sallallahu aleyhi wasallam, nana jem ka artë unë dhe po kërkon prej meje me ndëru dhe me respektu, e ti edin që ajo është mushrik pagane qka të bëj me te. Pejgamberi aleyhi salatu wasallam pa u kujtuar fare i tha silu mirë ndaj nanes tane, pse është mushrike dhe pagane, pse është krishtere dhe ateiste e të tjirë. Kja asë njëherë nuk godzën të jetë shkak që ne mos ta respektojmë nanën dhe babën. Kje qështja po kjo pik vlëzërë mësliman është jashtë zakonisht e rëndësishme, në veçanti në këtë zaman ku pasi që Allahu i madhruar shumë vlëzër dhe motra i ka drejtuar e prindrit e tyre, njëre apo të dytë kanë ngelur në ignorancë, kanë mbetur në gjehlin e tyre, kanë betur në komunizmi dhe ateizmin e tyre, ndoshta edhe nuk janë muslimon fare, apo janë ignoranta, nuk e njofin fen, dhe këmë njëherë silët vrash nda i tyre, dhe flet keq nda i tyre, dhe i përgojon ata, dhe i bërtet atyre, dhe prishet me ta, nuk e konsideron dhe nuk e trajton si prind për faktin pse ai nuk është musliman, apo për faktin se ai nuk po pajton me birë dhe bijen e saj pse ka kryen një farz, apo pse është larguen nga një haram. Jo vëllezër musliman, nuk është edukatë dhe kultur e islamit që ne të sillemi vrazh në asnjë mënyrë dhe prindërve tan, por të sillemi butë dhe ëmbël, sepse fundja fundjes ne me sill jetona afrohemi të i madhi Allah të bareke o të ala, ndërsa ata me kufrin e tyre, me ignorancën e tyre e bojnë për vete, nuk e kanë për ne, pastaj sillje e butë dhe e ëmbël mund të jetë shkak që të zbuten zemrat e tyre e të afrohen dinin e të madhit Allah Azza wa Jall, për ndryshe vrazhdësia dhe sillja e ashpër ndaj tyre vetëm sa i largon nga nuri dhe nga drita të madhit Allah Azza wa Jall. Po të ndëruar, kjo është një parim prej parimeve të mëdha, respektin ndaj prindërve, të lumt ata që kanë prindrit gjallë dhe munden me fitu ende e me i respektu prind, ndërsa atyre që kanë vdekur, Allahu i pas të mëshiruar. Ja Rabbel Alemin, të gjithë prindrit e tanë dhe prindrit e prindrëve tanë dhe të gjithë ata muslimon të cilet kanë vdekur duke besuar Zotin Hak, duke besuar pejgamberin Hak, duke besuar ditën e gjykimit Hak. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin.